محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Falënderime dhe lavdate t'i takojnë vetëm Allahut fuqiplot. Salavat dhe selamet tona më të qeta ja dërgojmë me të dashur ton Muhammedit alayhi salam. Shpëtimi i tij dhe çomi familjes së tij të pastër, për shokët e tij të ndershëm dhe për çdo besimtar dhe besimtare të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar Allahzër, sot me lejnë Allah xhaleshanuhu do të flasim për një temë e cila është jashtëzakonisht e rëndësishme për jetën e muslimanit, respektivisht për sjelljet e besimtarit. Çdo njeri para vetes së tij ka opsione të ndryshme përballë veprave të caktuara. Ka mundësi që të bën mirë edhe ka opcione caktuara që i vinë mundet me bëdhe një gjithë të keqë. Pa dëshim se veprat e këqija të gjitha jënë të ndaluara me Kur'an dhe me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por, pa dëshim edhe veprat e këqija në raport me njerëzit në përgjithsi kanë përgjithsi dhe që njëriu për çdo gjë pitore që vepran është përgjec dhe dhe tjep logari para Allah subhanu wa ta'ala. Besimtari dëshiran që me çdo vepër të afrohet para Allah subhanu wa ta'ala për veprave të mira. Por edhe ndalimi prej veprave të këqija, edhe kjo është mënyrë tjetër që besimtari i afrohet Allah subhanahu wa ta'ala. Që dy rrugtime e qojnë besimtarin drejt përfitimi dashurisë Allah subhanahu wa ta'ala. E para, në përmjet veprave të mira të cilat jonë të shumëta, edhe anën e tjetër së ndaluarit, së vepruarit i vepra të këqija që sarë që ndalën vetën për pëjtëre, pa dushim që e arrinë shpërblimin dhe rahmetin e Allah subhanahu wa ta'ala. Thëtë Allah gjelë gjelalë hun Kur'an, walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minati bighayri ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Çdo kush që i lëndon besimtarët dhe besimtarët me patë të drejtë që nuk e kanë vepruar, padyshim se e ka ngarkuar vetë vetën e tyre me një mëkat ose gjinaje shumë të mëdha. Duhet njeriu të ketë kujdes në veprimet e tij, në fjalët e tij, në sjelljet e tij përgjithësi. Për arsye se nderi i besimtarit dhe besimtarës është i garantuar për anës Allah subhanu wa ta'ala. Dhe nuk i lijohet individit
që sarë që ti teket të cënaj nderin e besimtarët ose besimtarës. Për arsye se nderi ti është i garantuar prej anës Allah subhanu wa ta'ala dhe hadithëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndalimi prej ose shmangja prej gjërave të këqija të cilat i ndalojnë edhe i bëjnë lëndojnë muslimanët, padyshim se edhe kjo në vetveten e vet është sadaka dhe është veprimi. E kam pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i ka thënë cila është vepra më e mirë? Ka thënë el imanu billahi wa jihadi fi sabilillah. Ka thënë vepra më e mirë është besimi në Zotin e Madhreshëm, dhe gjihadi në rrugën e tij. Pastaj e kam pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se cili pi dhëtve është më i mirë? Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë dhëbi më i mirë është ai i cili ka pozit të madhe tek familjarët e tij dhe çmimi i tij na është shumë i shtrenjtë. Ka thënë, "Po nëse nuk më një gjatë të tillë të vepraj, atëherë ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndihmoj dikuj që është duke bën ndonjë vepër të mirë, që ti të bësh atë vepër të mirë." Ka thënë, "Po nëse edhe këtë nuk e mund të bëj, atëherë ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shmangu të keqes së njerëzve, se padyshim se shmangja prej të keqes është sadaka për të cilën shpërblen Allah subhanahu wa ta'ala." Që të mirat e mira, çdo erë e çdo e mirë fillon prej imanit. Dhe sa do që t'jon veprat, nëse nuk e ka imanin, ato nuk e kanë peshën e vetë. Por edhe të kundërtën, nëse një njeri e ka imanin, e pasër në Allah në gjele gjelelu, por dhe prën veprat që në sytë e njerëz vjen të vogla, por të ka Allah subhanu wa ta'ala, ato logaritë e shumë të mdha. Që që lidhshmëria e njerëzve është me imanin e tëre. Pastaj, veprat e tjera jonë kategori dhe shkallë të cilat, vashqish pej veprës, shpërblehet edhe njerë jo. Ka dha njerë për djetarëve, let jetë qështja e besimtarit në tri qështje, kërë në raport me njerëzit. Ka dha, nëse nuk ka mëndësi mi bëndë një dobi, mësja bëndë një të keqe. Nëse nuk ka mëndësi të agëzaj, mës të ahidhëraj. Por edhe nëse nuk ka mëndësi të lavdëj, mës të ashaj. Pa dushim se shmangja prej veprave të këqija dhe lëndimi ndaj të tjerëve, respektive të muslimanve, është një për shkaqeve që njerëzit e fitojnë gjenetin Allah subhanu wa ta'ala. E kemi hadithin e Abu Hurajres, ku thëtë se pejgamberi a.s. ka thënë, ka qeni njeri i cili ka qenë duke jetë rrugës. Dhe në mes të rrugë e ka pa një dek të pëmes, një pëme, i cila ishte rra në rrugë dhe i pëngojtë e njerëzit të kalanë. Dhe ai tha, pa dëshim, me lejnë e Zotit, do të largëj këtë pëmë që mës ti pëngojnë njerëzit në qarkullimin dhe levizit tërë. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa udkhila al-janna. Dhe ky njeri me këtë vepër që ka bër, e ka merituar do hyjë në xhenet. Fakti që ka merituar xhenetin ose e ka larguar një pengesë prej pengesave që i ka penguar njerëzit. Kështu që duhet me kthyer edhe të kundërtën. Tash çdo njeri që bën dhe një vepër që ajo vepër i pengon njerëzit në qarkullim, në levizje, edhe nuk bën që njerëz të ndihen mirë, pa dyshim se me këtë ke bën një pejgjunave të mëdha. Kështu që lëndimi i muslimanit trajtohet dhe llogaritet pejgjunave të mëdha. Llogaritet pejgjunave të mëdha. Edhe për atë njeriu do të ketë shumë kujdes në sjellin e tij, në fjalorin e tij, në gjuhën e tij, për arsye se ndoshta me një fjalë nuk e din sa njerëz i lëndon,
po qoftë edhe në nëse në vetëm një njeri lëndan, dhjetë se me këtë ke marë dinim para Allah subhanahu wa ta'ala. Ka vani njeri të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka thënë ja Rasulallah, më udhëzë mua drejt një veprës, nëse unë e veproj atë, do të hyj në xhenet. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, azil edhe anit tariqil muslimin, largaj pengesat pe rrugëve të muslimanëve. Shmangja e veprave të këqija që i bojnë ose bomit kesh njerëzve është një prej shajave të imanit të sinqert të besimtarit. Ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur është pyetur se cili është muslimani më i mirë, ka thënë men salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Muslimani më i mirë është ai musliman prej dorës dhe gjuhës së tij janë të ruajtur muslimanët e tjerë. Ka thënë dietarët në komentimin e këtij hadithit se kufizimi i shprejës musliman është për qëllim këto muslimani me islam të plot. Kështë që ai ka detyrime ndaj muslimanëve të tjerë që sjellja e tij të jetë korrekte, e matur dhe asnjëherë mos i lëndon të tjerët në sjelljen e tij. Padyshim se një prej dietarëve ka thënë më i miri prej muslimanëve është ai musliman që i kryen detyrimet ndaj Allah subhanahu wa ta'ala, detyrimet dhe obligimet ndaj muslimanëve dhe ndalohet së folëri për nderin e muslimanëve. Thjesht tri gjëra janë. E para, kryerja obligimeve dhe detyrimeve të cilët i kanë ndaj Allah subhanahu wa ta'ala, pastaj detyrimit të cilët i kanë ndaj njerëzve, obligime që i ka, dhe pastaj e mama e kanë trajtuar që në momenti ku ti ndalan se folëri për të tjerët, për gjërat të cilat ata lëndohen, pa dushim se trajtohesh prej muslimanve të dëvashëm, kur ti ndalohesh prej veprave të tjera. Njeriu rrezikohet që të ballavaçohet drejt për drejt luftë me Allah subhanahu wa ta'ala nëse ai i godet dhe i lëndon muslimanët. Thot, kemi hadithin e pejgamberit selam që transmetohet për Abu Hurajrës, ku thot se ka dhënë pejgamberi selam Allahu në hadithin kuci, men ade li walijen, faqad adhantuhu bil harb. Kushdo që ma lëndon mua një veli, një mikt, një të dashur tim, unë i kom japur drejta dhe lejë vetes time që ti shpalli luftë dhe armiqësi. Kush është pej krijesave që do ta lejon të veten që të jetë ballavaçim luftë me Allah subhanahu wa taala. Që është një çështje jashtëzakonisht e rëndësishme që njeriu të ketë kujdes për të gjithë ata të cilën e fol e vepron për arsye se mund të ballavaçohet me një dëshkim shumë të madh për anës Allah subhanahu wa taala. Thot Allahu në Kur'an, inna Allahe ju dafi ani lëdhina amenu, inna Allahe le hëbë kulle khawanin kafur. Me të vërtet, Zoti i mbron ata të cilët të besuan, me të vërtet, Zoti nuk i dan mashtruesit e pabes. Pa dyshim se ballavaçimi ose mi bo kesh muslimanve është një për shkaqeve të falimentimit në ditën e gjykimit. I ka pyetur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabët me një ndaj, cili për njerëzve mendoni që është i falimentuar. I ka thonë, ja Rasulallah, i falimentuar është ai njeri i cili nuk ka pasuri e asgjë mbas vetit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, jo, nuk është ai. I falimentuari është ai njeri i cili vjen në ditën e gjykimit
e ka agjerimin e ti, e ka namazin e ti, i ka veprat e mira. Por anën tjetër, i ka lënduar dikan për i besimtarve, e ka shajtur dikan, ka shpifur për dikan tjetër, e ka marë pasurin i dikuj tjetër, e ka luftuar dikan tjetër, dhe kështu që të gjitha ato veprat e mira të cilat i ka pasur, i ka humbur me sjelljen e ti, atëherë i mirë të gjitha ato veprat e mira në peshorën e këtij tjetër që është bërë pa drejtësi, dhe ky është njëri prej njerëzve të falimentuar para Allah subhanahu wa taala. Ka forma të ndryshme të ndërua lëzër se si njerëzit bojnë kesh ndaj të tjerëve. Ndërto është kur ti e shpionon dikan, kur ti i pasan të mitat e të tjetrit, për të cilën ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o ju të cilët besuat me gjuhën tuaj, ndërsa imoni akoma nuk ka dëpërtuar në zemrën tuaj. La të udhumu muslimine, mos ju bani muslimanëve keq, wala të ajjeruhum, wala të të biu avratuhum, mos i qërtoni ata, mos i pasoni të mitat të tëre. Se kur çdo kush i cili i pason të mitat e një muslimanit, Allahu i pason të mitat e tij. I pason të mitat e tij deri në atë mas sa të diskrediton në mesin e familjes së tij, në mesin e shtëpisë së tij, ose e poshtron në mesin e tij, e familjes së tij. Kështu që pasimi të mitave është njoll e besimit të një njeriu i cili merret me të mitat e tjetrit. Folja për dikën tjetër keq është një emet e jotja që mund të kesh në sjelljen dhe karakterin tënd. Dhe që besimtari merret me veten e tij, merret me punët e tij, merret me çështjet e tij dhe mundohet në çdo vend, çdo kohë të jetë produktiv, që bën mirë të tjerëve, t'i afron të tjerët. Por kur të shëhë ndonjë të keqe, me marifet mundohet që të largan ata. Dhe që kjo është një prej mënyrave se si njerëzit duhet të kenë kujdes, që mësë ti dantojnë ose ti bojnë të keshë të tjerëve. Gjithashtu të nërua lëzër, e përmendën dhe ma heret largimi i pengesave për rrugëve, që i bjene kundër të aksaj, që nëse një njeri e qetë një penges në rrugë, a i ka dëmtuar të tjerët, a i ka botë të keshë tjerëve. Veçan ti, të është në kohën tonë, kë jemi në kohën e verës, është koha ku njerëzit shkojnë pikniqe të ndryshme, shkojnë për freski të ndryshme. Dhe e shojmë se njerëzit pe njerëzve ka që nuk jenë të kujdesëm me mbeturinat. I gjynë mbeturinat kuda. Shkojnë e kryjnë piknikin e tëre, ndërsa këtë që kanë bojë i gjynë që ashtu, edhe nuk e mendojnë se nesër ka marrë dikush tjetër. Gjatë rrugës, më dhe nuk jenë kujdesëm, i gjujnë, e merë një langë, pasit e pinë e gjujnë, në rrugë. Pastaj, e kemi hadithin e pika me selam, që ka folën këtë qështje një shumë të prejme, dhe kështim shumë të madhë. Sa që ka thonë, rrujë uni prej dy njerëzve të cilët që janë të mallkuar. I ka thonë, ja Rasulullah, kush janë ata? Ka thonë, ata të cilët i kryen nevojat fiziologjike në rrugë ku hecin njerëzit, ose në hijen ku pushojnë njerëzit. Tash, pa dyshim se kujdesi, në këtë çështje shumë e rëndësishëm, se ndoshta një njeri e kryen një nevojë fiziologjike, por aty krijon papastërti. Dhe ndoshta dikush mas atina, ballavaçohet në atë papastërti. Kështu që nëse ti bësh kak, që në çdo formë për formave që me bën me lund diçka të keqe, që dikush mas te i komundi keq me atë gjendje që kanë ti, dije që je në mesin atyre njerëzve që e rrezikon veten që ti jesh për atyre që pejgamberi selam i ka kërstuar me mallkim. Kështu që një komun nuk mundet me qenë efektive në tërsi nëse qytetarët e saj nuk bashkëpunojnë me ta. Edukata dhe kultura e një vendi
shihet në pastërtin ati vendit. Që që shumë e rëndësishme të jemi që cili ne bashkëpunton këtë qështje, për desë Allah në ka mëcuar të gjitha kushtet që të kemi një jetë të mirë, të shëndosht, të pastër, atër mësë të jemi shkaktar i një imazhi të keq, kushtë do që vjen me pa pastërtin në vendin ton, në qytetin ton, edhe kështu me radhë. Kështu që të jemi të kujdesëm në këtë pikë, parashyrë se është jashtëzakonisht e rëndësishëm për neve dhe muslimanët ku do qëtojnë. Wa aquli qawli hadha wastaghfiru li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pa dyshim që çdo njeri ndihet keq kur i bën ndonjë padrejtësi. Padrejtësia ka ekzistuar dhe ekziston me ekzistencën e njeriu dhe vazhdon dhe do të jetë. Por esenca është që ne si besimtar duhet të jemi sa më të kufizuar që mi bëj dikujt pa padrejtësi. Por nëse të ballafaqohesh me ndonjë padrejtësi, që është thënë, që flitet ose që të bën ndaj teje, çështja më e mirë është durimi. Durimi duke referuar në atë cilën kanë vepruar pejgambert e Allah subhanahu wa taala. Padrejtësia më e madhe historinë e njerëzimit i është bërë atë. Padyshim edhe mesin e tyre është edhe i dashur jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Çka thaj kur arriti në Mekë? Pas krejt atyre torturave dhe zullumeve, vrasjeve, përgjakjeve, gjithë ato që ja bënë pejgamberi, kur u kthyn në Mekë, që është rreth Mekë. Çka i tha? Çka mendoni tha ju populli i Mekës që unë veproj me juve? Atë pejgamberi selam tha, unë do të veproj ashtu si ka vepruar vllavi im Yusuf alayhis salam. La tathribu alaykum al-yawm, yaghfir Allahu lakum. Nuk ka çortim për juve sot, Allah ju fal juve. Kështu që gjëja më e mirë për një besimtar është durimi dhe sabri. Sabri vetëm për hir të Allah subhanahu wa taala i tej kalon çdo vështirësi, për i vështirësive me të cilat mund të ballavaçohemi ne si besimtar. Kështu që këto pika që i përmendën mirëgjesh zakonisht të rëndësishme, që të kemi kujdes, po në momentin që të ballavaçohemi, atëherë është mekanizmi aktivizimi i sabrit si mjet i tej kalimit të kësaj situate me të cilën ballavaçohet secili prej neve. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Yadhkum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salaah. محمد رسول الله.